Po se ngatrojmë historinë. Është qartë. Sokol, janë sërish çopjat dhe kemi akuza që shkojnë deri në deri tek drejtori i policisë, zoti Muhammed Rumullaku, për sa i përket dekonspirimit në kuptimin që të paktën me shëzën media. Shiko, duhet duhet kuptojmë një gjë. SPAK thotë që aksioni është dekonspiruar. SPAK nuk thotë se cili është dekonspiruesi. Në rastin konkret, ka marrë informacion se kush ishte në DNI të operacionit në planin operacional. Pra, ka një plan operacional i bërë nga drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit për këtë aksion, se është një aksion i jashtëzakonshëm, dhe në këtë plan, njerëzit janë në DNI për operacionin, janë drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtori i Elbasanit, shefi krimeve të Elbasanit, drejtori Renes, etj., me radhë kushdo që ka dhënë kontributin e tij në kupolen. Jo, ata që e kanë ideuar në letër dhe është dhënë për zbatim. Pra, kur SPAK ka quar kërkesën e saj, duhet 6 arrestuar ose 7, në rastin konkret, e ka dërguar këtë në DNI të drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, i cili, duke vlerësuar rrezikshmërinë, se kështu është procedura, duke vlerësuar rrezikshmërinë e personave që do të arrestojë, nuk ngarkon me këtë detyrë policinë lokale të Elbasanit, por merë forcat speciale dhe grupet e gatshme të ti, sepse është një vështirësi, jo çdo gjë mund të bëjë policia lokale. Tani, personat në drejtues të cilët kanë patur DNI, janë drejtori përgjithshëm, drejtori Elbasanit, drejtori forcave speciale, drejtori i shefi i FNSH-s, dhe në momentin duke mos e ditur SPAK, duke mos e ditur SPAK, se cili nga këta mund të ketë komunikuar, me një vendim kërkon blokimin e të gjithë telefonave të personave të cilët kanë qenë në DNI për këtë operacion që si pas pak është i dekonspiruar. Në të njëjtën mënyrë, mendoj dhe unë, jo vetëm se i shkoj për shtat gjithmonë asaj dyshimit të SPAK-ut, por një vlezrit çopje. Janë këtu, po thuaj se... Kaq të fuqishëm sa... Për bën paraja të fuqinë mund. Do më thënë, sot, në të gjithë ata që qarkullon është, se pas një perandurie kriminale, parajet madhe që Ervis Martinaj dispononte, të dytën në të njëjtën mënyrë, e kanë në pronësi, perandurin e madhe të parave, e kanë pronësi Blezrit Çopja. Si e kanë arritur, kjo pasaj, ka një analist të SPAK, ka një analist të medias, ka një analist të njerëzve, ka mënyra, thashe themi, sa të duash, por kur kush nuk e di se si arritën ata një perandori kaq të madhe, duke i konceptuar sot si personat mase jo më të rrezikshmit në Shqipëri, jo nuk po flasim për një rrezikshmëri të sepse përplasja e tyre ka qenë fund e fundit vetëm me Ali Beaj dhe nuk kanë patur konflikte të tjera për rrugët e tyre, vetëm atë konflikt kanë patur, por perandoria e tyre financiare është jashtëzakonisht e madhe. Me prona në Dubai, e tjera tjera, me lëvizje shumë të mdhaja, aqë të rëndësishëm, sa do të përmënd faktin që të vetmin dhe të parin që mund të këtë bërë Belgjika me ekstradim me Dubajnë, ishte France Shopping. Kështu që i parin... Për qëfar akuzohet? Ja, ka një akuzë shumë të madhe në Belgjikë, është mega procesi trafikut ndërkombëtar. Drogës, akuzohen dikun një 65 persona, ka shqiptar, kolumbian, maroken, ka nga gjithë bota, është mega proces, mendoje, është vlerësuar aqë shumë është vlerësuar nga Belgjika, sa po kryet për numrin e madhë dhe për ato që ka lexuar, edhe ajo është në bazë të zbërthimit e enkroçatave, po kryet në një burg, bunker, si proces gjyqësor, i ngritur posaçërisht për sulmin terrorist që u bë në Belgjik mos gaboj 4 vite më parë. Dhe kur u arrestuan të gjithë, mega procesi i kësaj u kryua një burg bunker, gjykat bunker, brënda burgut, ku janë të vendosur personat, e kryoj Belgjika,
vetëm që të mos largoheshin persona të cilët ishin me të mos kishin asnjë mundësi komunikimi me jashtë, ata që ishin të akuzuar për terrorizëm. Nuk e mbaj mend tani se sa veta u vran, kishte një përfshirje po njëti grup që bëri dhe sulmin në Francë, sepse dihet botërisht që Kalashnikovët u blen në Belgjik për të gjithë sulmin që u bën në sinagogat në kishte me ishte pjesëtar i këtij grupi ndërkombëtar. Që merre vetëm me dhe ishte pjesëtar dhe kishte porositur dhe për këtë akuzë soll, kishte porositur një Maroken për vrasjen e Kunatit të Alibejt. Një vrasje kjo e ndodhur në Belgjik. Marokeni e pranon vrasjen, e pranon sepse ishte e shkruar në enkroçat, dhe Belgjika e kërkon dhe ekstradohet. I pari ekstradim që ka ndodhur, nuk ishte ndodhur, në njëherë i pari ekstradim, në Mosgaboj ka qenë në ditët e fundit të 10-orit të vitit kaluar nga Dubai në Belgjik. Por vllai tjetër jo, nuk është në akuz, sepse nuk është në akuzë në Belgjik. Në Belgjik, ai vazhdon, është në akuzë vetëm në Shqipëri dhe ndodhet në aktualisht është në Dubai. Dhe kjo është e gjitha në si situatë. Janë jashtëzakonisht shumë të fortë, kanë lidhje të jashtëzakonshme dhe nuk do e mendoja kur që me një lidhje kaq të jashtëzakonshme të mos kesh një spion brenda rradhave të policisë, në të kundërt nuk je organizat. Po jo, kështu do ndodhi, nuk ka lidhje vetëm me këtë. Afërmendsh, duhet ta mendojmë që një organizatë fuqishme absolutisht që ka një burim në polici, se çfarë rangu e ka burimin e tij në polici, kjo është një tjetër gjë. Sepse un po them në rastin konkret, aty mund të jetë edhe një sekretare që mund të ketë lajmëruar. Aty mund të jetë edhe një inspektor i cili e ja ka marrë vesh drejtorit në mënyrë të tërthort, aty mund të jenë shumë veta, por ajo që bëhet me ligj, ti nuk mund t'ja bllokosh gjithë policisë Elbasanit, gjithë Renez dhe gjithë drejtorisë përgjithshme të policisë, sepse nuk ngre dot akuzë. Ata që kanë krijuar dhe ideuar operacionin, që është kupol drejtuese, atyre s'pa ka vendosur të marrë telefonin. Vetëm një pyetje kisha, Sokol, se ndoshta aty interes nuk është emri i Rumbullakut, se ai e mbylli karrierën e tij policore, po është emri i Prodos. I Prodos, i cili është në gard. Kjo e penalizon apo s'ka lidhje fare? Po kjo nuk e penalizon. Kjo nuk e penalizon. Proda është si gjithë të tjerët, media mund ta përdori si të dojë. Jo, mediatikisht, po policia e ka për detyrë ta, nuk e di kush e përzgjedh drejtorin e përgjithshëm nga kjo garë. Është komisioni që ka ngritur. Komisioni e shef këtë fakt apo është i shkëputur? Nuk e sheh. Okay. Nuk e sheh sepse pyeta, ishte pyetje. Spak mendon, po Spak nuk ka marr vetëm telefonin e këtij. Ka marr të gjithë ata. Mirë, po kur krijohet një operacion i këtij niveli, njerëzit të cilët marrin pjesë në përpilimin e aksionit, janë më shumë se 7. Se nuk është 1 e 2. Do japin të gjithë mendimin e tyre se rrezikojnë forcat e policisë. Nuk është se thjesht çon Spak po kërkoj 6 personat më të rrezikshëm të Elbasanit, edhe ja çon një drejtore, e drejtori mbledh 3 veta atje, thotë si ti arrestojmë ta, se kanë ardhur letrat. Jo, bëhet në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Po aty është drejtori forcave lëvizëse operacionale. Aty është drejtori përgjithshëm, aty është nëndrejtori përgjithshëm për krimin. Në praktikat e kaluara, zakonisht këto ndodhin, këto merren siç thej nga drejtoria përgjithshme, nuk i lihen në dorë policisë lokale? Jo, nuk mund t'i lihen. Nuk e ka fuqin. Do ishte as nuk i çon Spak në drejtorinë e Elbasanit. I çon direkt kërkesat në drejtorinë e përgjithshme. A mund ndodhë që sa thot fare drejtorive rajonale? Dhe mund të shkoj direkt për shkak të ndonjë dekonspirimi, mund të shkoj direkt me forcat e RNA siç ndodh zakonisht. Spak e mendon me informacionet e saj, dyshon, mund ta ketë një dyshim dhe ka gjithë të drejtën ti sekuestroj celularin kujdo që ka marrë pjesë në përpilimin e aksionit. Por kjo nuk do të thotë që në një mënyrë të drejtë për drejtë është Proda ai që ose pesh në edhe një gjë Sokol, se celulari tani nuk është një gjë pa vlerë, ëh. Tani se këto sekuestrimet po bëhen shpesh. Tani këtu duhet parë kemi apo jo shkelje të drejtë njeriu në kuptimin që kur i merr ke. Më lër ta çoj pyetjen në fund. Kur i merr tjetër celularin, në farë mënyrë e ke privuar nga shumë aspekte të rëndësishme të jetës. Jo kur ai është një celular i dhënë nga shteti për detyra shtetit. Ah, okay, po flas për celularin e shtetit, jo privat. Po jo ti detyrë. Pa, pra duhet sqaruar kjo. Në një kujtoj se Spaku, okay, vjen e merr celularin këtu dhe ikën, po pritu se celular kam shumë veprime që i bëj në jetën e përditshme. Po, por
është një celular me 41 okay. I rënd që pra bëhet fjalë vetëm për celularin zyrtar, jo atë të punës, jo atë të privatin. Atë po ka deklaruar se ka përdorur. Atë se ka. Qeveria shqiptare ka bërë një akord me kompanitë celulare. Po. Dhe ka nuk e di me qindra mira numra, me qindra mira, se 160.000 janë në administratë, po besoj kanë ai 100.000 numra në përdorim, të 100.000 numrat nuk janë pronë jotja. Okay. Janë pronë shtetit shqiptar, sepse janë numra me 41 të policisë. Jo, ti sa saksojmë, bëhet fjalë vetëm për telefonat zyrtar. E ke detyrim direkt. Jo ato privat. Po, pa ato privat nëse ka deklaruar dhe ka akuza të qëndësishme në dhe një telefon celular i shtetit të jepet vetëm për veprime shtetërore. Tani, se ti e mban atë për të krijuar një, se ta din numrin e telefonit dhe krijon ku e diun nga çmime e tjera tjera në pjesën tënde, ajo pastaj gjithsecili mban përgjegjësi morale në mënyrë personale, nuk mund të mbaj në, por kjo është filozofia. Jo, kisha hallin se vjen një ditë për shumë spaku i merr celularin e Leonardit dhe më vjen se kemi kontakte me të. Jo, jo, jo. Do të kishte me celularin ty se Leonardi s'ka çfarë anë. Ishte për mbyllje. Por që jo, jo, që ka të drejtën, e ka të drejtën e bllokimit, okay. E ka të drejtën, duke qenë se edhe ai ishte një mjet shtetëror, por nëse ti e ke deklaruar në emrin tënd personal, prandaj kërkohet dhe identifikimi në qofse hetimi është më i thelluar, kërkohet ka të drejtën e sendit. Ka të drejtën, ka të drejtën atij celularit që është pronë shtetit, jo ti celular që është pronë ime. Për të ma marrë mua këtë celularin që është pronë, do vendim gjykate. Do vendim gjykate kjo. Po në rastin e kolegut Elton Qino, edhe aty do vendim gjykate. Edhe aty kaloi me vendim. Edhe aty ka kaluar me gjykate. Po, ky ishte thjesht sepse kishin vendim gjykate. Pa vendim gjykate nuk